Stresi tregon në mes të koncertit të Noizit sekretin e 13 viteve më parë. Mbrëm është mbajtur koncerti Alfa Show, organizuar nga Noizy, ku tëftuar ishë shumë artist shqiptar, por dhe të huaj mjaft famshëm. Shumë faza u mblodhën në skenën e madhe të sheshit Nën Tereza, ku dhurua një spektakël të vërtet. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Performanca e këngëtarëve u pëlqye dhe u duartrokit nga fansat që ndodheshin në koncert. Reperi Stresi gjithashtu unqit në skenë ku performoi hitet e tij më të suksesshme, jo vetëm kaq, por ai ka treguar edhe një sekret që askush nuk e ka ditur. 13 vite më parë, po tek ky shesh këtu jemi zënë për herë të parë dhe po ke ky shesh sot këtu jemi më të fortë se kur, ka thënë Stresi për raportin e tij me Noizin. Deklarata e tij u shoqërua me brohurime nga fansat. Gjithashtu me Stresi dhe Noizit pati edhe një përqafim.